Zbulohet banorja e parë e Big Brother VIP 5. Në një lidhje telefonike për Live from Tirana me Ronaldo Sharkën, Ed Manushi komentoi emrat që po qarkullojnë në rrjet se do të jenë banorët e mundshëm të edicionit të ardhshëm në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, edicioni i pestë. Ka qenë ish konkurrenti që e ngacmoi për një emër në Big Brother 5. Meqë po fliten tani disa personazhe. E ai papritmas ka thënë emrin e prezantueses Hilda Kërtalli, ndonëse nuk ka asgjë definitive. Ronaldo Sharka. Sa veta nga E Diell do të çosh këtë vit në Big Brother VIP 5? Ed Manushi, Një kandidaturë kemi nxjerrë këtë vit nga E Diell. E do emrin. Hilda Kërtalli kandidate serioze për Big Brother VIP 5. Ronaldo Sharka. Mendon se Hilda do të jetë pjesë e Big Brother VIP 5? Ed Manushi. Kam idenë që është një kandidaturë shumë interesante dhe e përshtatshme. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.